Ish-ministri mjedisit Lefter Koka u mbi sërish për të disatën herë përballë drejtësisë. I arrestuar prej më tepër se një vit, ish-funksionari u refuzua kërkesa për të liruar dhe për të shkuar në shtëpi, ndonse ai këmbgul se ka probleme shëndetësore. Gjykata e posaçme apeli deklaroi sërish arrest me burg, duke lënë në fuqi vendimin e masës sigurimit personal, njësoj si disa gjykata të tjera që u vënë në lëvizje gjatë 2022-shit nga ish-ministri. Ish-zyrtari akuzohet nga SPAK për shpërdorim detyre, korrupsion dhe pastrim parash në dy dosje të veçuara, për inceneratorin e Fierit dhe të Elbasanit. Për të dyja çështjet, Lefter Koka e ka pritur mbylljen e hetimeve në paraburgim, derisa u dorëzuai pandehur së bashku me ish-sekretarin e përgjithshëm Alqi Bllako dhe njësër në punësisht antar të koncesionarit dhe administrator firmash. Sa kaq në gjykat ka mbërritur dhe një çështje tretë, që ka si objekt kërkesën e Adriatic Docit, i cili kundërshton mbylljen e hetimeve ndaj dy prokurorëve Enid Nakuçi dhe Klodian Braho, të akuzuar nga gazetari për shpërdorim detyre dhe zhdukje të akteve. Denoncimi Docit u mos fillua nga SPAK dhe në këtë pikë, gazetari kërkon gjykatës së posaçme që të urdhëroj SPAK-un për hetime të mëtejshme, mbasi sipas tij dy prokurorët nuk vlerësuan provat në kompjuterin e Klodian Zotos, i cili i pagoi udhëtime akomodime ish-ministrit Arben Ametaj, që nuk u pyet asnjëherë dhe as nuk u hetua për inceneratorët.